Nga kjo amnisti që do të marrë votën tuaj sonte, përfitojnë 1.100 të dënuar me burgim, nga të cilët 700 do të lirohen me njëherë sa po ligjit hynë fuqi, ndërsa 400 të tjerë, le të themi, përfitojnë ulje dënimi. Dhe 2.700 persona në shërbim prove, le të themi, do të jenë përfitusit nga kjo amnisti që do të votohet sonte. Tani, unë dua sigurisht të jem i qartë dhe i drejtë për drejtë. Nga kjo amnisti nuk do të përfitojnë personat e dënuar me burgim të përjetshëm, personat që i shmangen drejtësisë dhe që janë shmangur drejtësisë, dhe nuk do të përfitojnë as nga amnistia, por as ulje dënimi personat e dënuar nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, sepse për ndjekjen penale as që bëhet fjalë. Do të përfitojnë personat të cilve ju ka marrë formë prerë vendimi dhe në datën 31.3.2024. Dhe ky është shtyrja e afatit e marrjes formë prerë vendimit, sigurisht është pjesë e amendamentit propozuar nga Zoti Bardhi. Po ashtu, nga varianti fillestar i amnistisë miratuar në Komisionin e Ligjeve, përfitojnë nga amnistia të dënuarit burra që ju kanë mbetur pa vuajtur më pak se 4 vjet ose që janë dënuar deri në 4 vjet, të dënuarat gra me vendim formës prerë deri në 5 ose që ju kanë ngelur pa vuajtur 5 vite nga dënimi i dhënë, sigurisht përfitojnë të miturit, personat e dënuara gra që në datën e jus fuqit të ligji janë baras ose mbi moshën 50 vjeç, personat burra të cilat në datën e jus fuqit të ligji janë baras ose mbi 60 vjeç, dhe personat e dënuar me burgim të cilët në kohën e kryes veprës penale kanë qenë baras ose nën moshën 18 vjeç. Sigurisht, këto janë parimet e përgjithshme të kësaj amnistie, por ky ligj ka edhe kufizimet përkatëse. Dhe kur flasim për kufizimet, mund të përfitosh për efekt të masës dënimit, por nuk përfiton si vepër penale. Dhe në këtë draft ligj, vetëm 5% e veprave penale që ka ky kod, le të themi, shtrihet ky ligj amnistie. Për 95% të veprave të tjera të kodit penal, nuk do të jenë nën efektet e këtij ligji amnistie. Jemi kujdesur që në këtë amnisti, kategoria e subjekteve që nuk përfitojnë nga amnistia, sigurisht duke u nisur dhe nga kriteret ndaluese që ka, të kemi një parashikim përgjithshëm për uljen e dënimit. Në variantin e miratuar në Komisionin e Ligjeve, por dhe i propozuar nga qeveria, ka qenë 1 vit për burrat dhe 1 vit e gjysmë për të dënuarat gra. Sigurisht ne kemi pranuar propozimin e bërë me amendamentin e opozitës, e Zotit Bardhi, që ulja e dënimit të shkoj në 1 vit e gjysmë për burrat dhe në 2 vite për gratë, si një mas lehtësuese e cila është në përputhje të plot me parimet e humanizmit. Lidhur me ndjekjen penale, për veprat leta penale është ruajtur kufiri i ndarjes kundravajtje penale me krime. Maksimumi deri në 2 vjet, të cilat do të përfshirë në këtë amnisti. Pra, kjo amnisti